Koalicioni i Majt konfirmoi përmes prezencës në të njëjtin aktivitet aleancën edhe në zgjedhjet e 18 qershorit, pas ngërçit dhe mosmarrveshjeve disa mujore. Koalicioni u bashkua në qendrën administrative të Suklit ku Aloiz Nidurës shpërndau 4000 leje legalizimi. Kryetari i Parlamentit Ilir Meta, ministri i Mjedisit Lefter Koka dhe kryebashkiaku Vanjush Dako shtrënguan duart në takimin e zhvilluar nga Aloizni, kreu i kuvendit, përgëzoi qeverinë për arritjen e objektivit me legalizimet. Kjo është një zonë e jashtëzakonshme dhe këto prona ka një vlerë të jashtëzakonshme dhe për shkak të zonës ku jemi, një zonë pranë Bregdetit, pranë akseve kryesore të zhvillimit të vendit dhe absolutisht legalizimi jep një dimension tjetër, një vlerë tjetër pronave tuaja. Dy kundështarët e përhershëm, Dako Koka, e morën fjalën njëri pas tjetrit. Jemi në momentin që të gjithë ju po legalizoni dhe për këtë dua të falenderoj qeverinë shqiptare, kryetarin e kuvendit, mazhorancën e cila ka qenë e përkushtuar për të zgjidhur këtë problem kaq të madh të banorëve të Suktit. Ajo që kemi kërkuar dhe kërkojmë në vazhdimësi, jo vetëm në këtë sektor, por në gjithë sektoret, kërkohet bashkëpunim dhe suksesi vjen vetëm me bashkëpunim, me diskutim dhe mirëkuptim. Kuptohemi, kjo është një punë e vështirë dhe pa pjesëmarrjen tuaj aktive, pa gjetur një mirëkuptim për bashkët, nuk do mundemi dot të mbarojmë këto procese kaq të rëndësishme dhe kaq etike. Aloiz Nidurës pas mbylljes së procesit të legalizimeve në të gjitha qendrat administrative, dikur të pa zhurmuara, tashmë do ta fokusoj punën në qytet.